Joe Biden kritikojë ashpër presidentin Trump të martën për atë që Biden e shesë si një përgjigje pasive të presidentit ndaj raporteve të inteligencës se ruset kanë paguar luftetarë Taliban për të vrarë ushtar Amerikanë. Presidenti Trump pretendon se a nuk u informua për këtë dhe se njëftimet nuk ishin të besueshme. Ideja se në një farë mënyre a nuk e dinte ose nuk po informohej është një shmangje e përgjëgjësis nëse a është informuar dhe asë që nuk ishte bërë për këtë, kjo është një shmangje e përgjëgjësis. Biden i cili ishte nën president në administratën e presidentit Barack Obama, Ka qenë një kritik i ashtë për jasaj që a e qua një politik të ashtë të rëzikshme të zote Trump, Në janar, a i tha se presidenti Trump i vuri shtetet e bashkuar në prak të luftës, pasi një sulm aeror Amerikan vrau një general të lartë Iranian në shenjë hakmarje për sulmet e vdekje të mbështetura nga Iranin dhe Amerikanëve në Irak. Mungesa e konsultimeve me alatët tanë ose kongresin crying, dhe shpërfilja pasojave që me sigurit të pasonin ishte si paspendimi tim një qasje rëzikshme dhe jo kompetente. Me gjitha të tensionet u pas sumit hakmarës jof dhe kipurës të Iranit me raketa kundë një baze ushtarake Amerikanë në Irak, për dalim nga presidenti Trump i cilin bërë në veprimet e një anshme në përbalin me kërcenimet ndaj sigurisë e shteteve të bashkuara, Zoti Biden premton të bashkëpunojnë gusht me aljatët e Amerikës dhe të japë përparsi negociatave ndaj konfrontimit. Ishtë nën presidenti Biden është më afer qëndrimive të presidenti Trump për të dhënë fund përfshirjes ushtarake amerikane në Afganistan dhe Siri, vazhdimin e negociatave me Korenë e Veriut për të dhënë fund programit bërthamor të Penjanit dhe përballjen me Kinën në lidhje me shkeljen e të drejtave të njerëzit në Hong Kong. Por kritiket e kanë vënë në dyshim efektshmërinë që Biden mund të ketë në udhëheqjen e një reagimi ndërkombëtar me krahun e majtë të Partisë Demokrate që është kundër ndërhyrjeve ushtarake. Kjo vështrisot me tejnë nga sfidat e brendshme me të cilat Biden du të duhet të përbali si pandemia e koronavirusit, rikja nivellit e papunësis dhe protestat kundër padrejtësive raciale. A huge... i ka një agent të madhe dhe shumë të gjërë për të cilin a i tashma është angazhuar, kështu që unë nuk besoj se a i mund të siel një rigjallërim të udheqjes tradicionale dhe më të vendosur Amerikane dhe ndërhyrjeve kritike në kriza um I'm a little bit skeptical of Biden ka të ngjarë të rikthejë Shtetet e Bashkuara në marrëveshjen bërthamore me Iranin, të negociuar nga administrata e ish presidentit Obama, nga e cila presidenti Trump u tërhoq duke argumentuar se marrëveshja nuk e kufizonte prodhimin e raketave balistike dhe mbështetjen e Iranit për grupet armatosura. Ishtë nën presidenti Biden dëshiron të përfshi për shtetet e bashkuara në marveshjen e Parisit për klimën, të nënshkuar nga gati 200 vende e cila ka për qëllim paksimin e qlirimit të gazit serë nga makinat dhe fabrikat për t'i kundërvën në grojjes globale, por Biden tha se a i nuk do të rikthente shtetet e bashkuar në marveshjen transpaqësore të tërktis e lirë të epokës e ishë presidentit Obama, që Trump e hodhi poshtë, derisa të kryon masa më të forta për të mbrojtur vendet e punës për Amerikanët,